Në këtë edicion në Kohajon do të ndiqni, bie sërish numri të personave të infektuar me COVID-19, vetëm 10 raste të reja në vend. Nëse ke temperatur 37.5, nuk futesh në lokal, pagesa do të bëhet me kartë krediti, ky është protokolli për të gjithë baret dhe restorantet. Dhunda arrestime ndaj protestuesve, qeveria më e rrezikshme se pandemia. 3 viktime nga njëti fis në Berat, Gjaxhaj dhe Dynipat blokohen në Pus. Në 24 orët e fundit në Shqipëri janë konfirmuar dhe 10 të infektuar të rinj. Ky është një numër i vogël relativisht nga 275 teste të kryera, apo nëse bëjmë një krahasim me ditët e mëparshme, kur u shënuan dhe 17 apo 12 raste. Instituti i Shëndetit Publik deklaroi se në Tiranë dhe Kruj janë shtuar nga 3 raste të reja, ndërsa në Shkodër dhe Kamëz nga 2 raste. Dhjetra qytetarë sot kanë protestuar në sheshin Skënderbej për më shumë liri për shkak të kufizimeve të vendosura nga qeveria për shkak të pandemisë së COVID-19. Por ndërsa qytetarët ishin duke protestuar paqësisht, policia e shtetit ka ndërhyrë brutalisht duke i dhunuar ata. Disa prej pjesëmarrësve në këtë protest janë shoqëruar edhe në komisariat. Dikush u shoqëron me forcë. Një moment po largohen disi, duke qenë se po tërhiqet me po largohet me forcë nga ata. Cilit ende duhet t'i mësojmë emrin. Janë ndërkohë që uni patjetër, në fakt kjo është çfarë po largojnë një nga qytetarët të cilët ishte në protest. Kjo është Lëvizja Socialiste për Integrim kërkoi sot heqjen e kufizimit të lëvizjes së qytetarëve sipas fashës orare që lejon deri në orën 17:30. Në një deklaratë për mediat, nënkryetari i LSI-s Petri Vasili tha se ky kufizim është trembërim politik që s'ka të bëjë me përhapjen e pandemisë apo ndonjë rreziku shëndetësor. Sipas tij, kjo masë është me qëllime politike dhe me qëllime të këqija të karakterit ekonomik. Kufizimi i lëvizjes dhe ndalimi i qytetarëve dhe të gjithë bizneseve në orën 17:30 është thjesht dhe vetëm një shtetërrëthim politik që nuk ka të bëjë fare as me kufizimin e pandemisë, as me ndalimin e përhapjes virusit dhe as me kufizimin e ndonjë rreziku tjetër shëndetësor. Heqja e kufizimit të orës 17:30 nuk ka asnjë bazë shkencore dhe nuk është aplikuar si e tillë, pra një kufizim drastik, tamam një shtetërrëthim i vërtet, ndërkohë dhe me qëllime të këqija karakterit ekonomik. Baret dhe restorantet që pritin të hapen më datën 18 maj do të kenë rregulla strikte higjienike dhe dezinfektimi të vazhdueshëm në mënyrë që të sigurojnë shëndetin e punonjësve apo dhe të klienteve që do të vinë. Sipas udhëzimit të Ministrisë së Shëndetësisë të publikuar në e-Albania, administratorët e bareve dhe restoranteve duhet të jenë në monitorim të vazhdueshëm të gjendjes së punonjësve të tyre dhe nuk duhet lejuar askush të vinë në lokal nëse shfaq simptoma të COVID-19 dhe ka temperaturë 37.5. Nëse punonjësit shfaqin simptoma, duhet telefonuar me njërë mjeku i familjes, gjithashtu çdo antar i bar kafes apo restoranti është i detyruar të deklarojë tek përgjegjësi nëse ka pasur kontakte me persona të cilët rezultojnë apo kanë rezultuar pozitiv me COVID-19. Baret dhe restorantet do të punojnë deri në fashën e orarit të lejuar për të gjithë, nga ora 5 e mëngjesit deri në orën 17:30 dhe vetëm në pjesën e jashtme të tij. Naftëtarët e Uzinës së Ballqit dolën në protestë këtë të njëjtën për pagat e luftës të premtuar nga qeveria. Ata thanë se ndodhen në vështirësi ekonomike pasi prej 2 muajsh janë të papunë. Ne sot jemi mbledhur këtu jo për të thënë Rama ik, për të thënë Rama na jep lekët, ultimatum. Lekët që na ka premtuar dhe në rrugë ligjore na ka premtuar do na japi pagat e prapambetura të gjithë qytetarëve të Ballqit. Pak luft e fare, na kanë thënë që do të japim në skemi margje. Janë gjinjesht a palavra. Ashtu si shne zbatuam një urdhër për të ngujuar në ko pandemie, por na u premtua që naftëtar do marrë një pages lufte, e cila ishte 400.000 lek. Ditën e entet, javën e kaluar në parlament, vetë ministrja ka thënë që pagat kanë kaluar. Tani ne dyshojmë se mos ndoshta shtypur ndonjë numër llogarie gabim. Naftëtarët palajmëruan për shkallëzim të protestave nëse nuk do të kalohet paga e premtuar. Gjithashtu edhe në Berat, punonjësit e një fasonerie dolën në protest për para drejtorisë të tatimeve, ku si pas tyre ndonë se firma ka plotësuar të gjitha dokumentacionet për pagën e luftës, tatimet nuk po u japin një përgjigje.
Pusi në familjen Hoxhë në fshatin Dyshnik të Beratit shkaktoi tragjedinë e trefisht. I mëshuari Kamber Hoxha me dy niprit e tij në Im dhe Gentian mbetën të bllokuar për më shumë se 30 minuta në pus e përpasoi humbën jetën. Mësohet se ata kanë hasur një xhep gazi dhe u asfiksuan. Të alarmuar, familjat ka kërkuar ndim duke bërtitur dhe i pari që mbërritja ty ishte Neim Hoxha, i cili gjithashtu fut në pus për të nxjerr Kamberin dhe Gentianin për që mbeti dhe vetë brenda. Sipas policisë, Neimi u nxor me shenja jetë nga pusi, por fatkesisht nga asfiksia i humbi jetën në spital. Patën vështirësi ekipet e zjarfikësit dhe policisë për t'i nxjerrë nga pusi dhe për t'i respektuar si njerëz. Në momentin që ne bëm gjitha përpjekjet për t'i çuar në spital dhe për t'i rikthyer në jetë, ishte e pamundur për arsye se të tre arritën në spital në gjendje që humbur jetën. Krye policisë së Beratit Hasan Ahmeta i thosë se do të merren masa që të mos lejojnë grumbullimet gjatë varrimit të tyre për të shmangur për hapin e mundshme të COVID-19. Shishtaveci për shkak të pandemisë si asnjëherë më parë nuk e ka festuar Shëngjergjin, ditën e luleve, një fest pagane simboli ndarjes nga periudha e gjatë e dimrit dhe ardhjes së verës. Por pavarësisht kësaj, gratë e zonës nuk kanë harruar ceremonialin kryesor për nder të kësaj dite, veshjen e vajzave me kostume popullore të zonës, si dhe mbledhjen e degëve të mështeknës dhe luleve. Në kohë normale, kjo fest shumë e rëndësishme për banorët e zonës do të festohej me shfaqje folklorike, panajir gastronomie, gara me kuaj si dhe aktivitetet të ndryshme sportive dhe kulturore. E veshim për ditën e Shëngjergjit, e kemi si tradit, veshit i bënana e vetë, për festat i veshin. Do shkojnë për me marra lule, do të kishin pas edhe lodrat, muzikë, do të kishin marrë rinia, është të shpjet, është i ska, janë kufit mbilur. Kërkuesit në Shtetet e Bashkuara dhe në Britaninë e Madhe kanë identifikuar qindra mutacione të virusit që shkakton infeksionin COVID-19, por asnjëri nuk ka konfirmuar ende se çfarë do të thotë kjo për përhapjen e koronavirusit të ri në popullat dhe sa efektive do të ishte gjendja një vaksine. Zakonisht viruset pësojnë mutacione, pasi kjo është një ndërvetit e tyre kryesore, por çështja mbetet, cilat nga këto mutacione ndikojnë aktualisht duke ndryshuar nivelin e ashpërsisë për hapjes e infekcionit apo sëmundjen. Rezultatet paraprake të studimit në laboratorin kombëtar të Los Alamosit në SBA tregojnë se një mutacion i veçantë i emërtuar D614G po bëhet më shumë dominant dhe bën koronavirusin më tepër infektiv dhe më të ashpër. Rifillimi i futbollit në Shqipëri është një nga dilemat më të mëdha në kohën e pandemisë së COVID-19. Qeveria ende nuk ka dhënë asnjë konfirmim, edhe pse Federata Shqiptare e Futbollit ka paraqitur protokollin për masat e sigurisë, që do të ndiqen në rast se Ministria e Arsimit, Rinisë dhe Sporteve do të japë miratimin për rikthimin e futbollit të luajtur. Ndërkohë, këtë të njëjtën Armand Duka është takuar me presidentin e Shqipërisë Ilir Meta, ku kanë diskutuar për rinisjen e futbollit. Meta është shfaqur optimist, duke nënvizuar se futbolli është vaksina më e mirë kundër koronavirusit. Kënaqësi të pritet sot presidentin e Federatës Shqiptare të Futbollit Armand Duka, i cili më njeh me protokollin sanitar të përgatitur nga ekipi mjekësor i FSHF-s. Dhuna dhe arrestimet e protestuesve paqësor sot në sheshin Skënderbej janë prova me qartë se sa larg ka shkuar dhuna e qeverisë. Djetra protestues pas 3 muajsh izolim vendosën të dalin në shesh për të kundështuar masat bllokuese të qeverisë. Pa flamuj politik, duke respektuar distancën sociale dhe masat sanitare, njerëzit kërkuan atë që ua garanton kushtetuta dhe çdo konvert ndërkombëtare. Televizin të lirë, si dhe të kemë mundësi të punojnë për të ushqyer familjen e tyre. Por kësaj kërkese më normali njërzore qeveria, ju përgjigj me pranga, arestime dhe tërheqje zvarte atyre që guxuan të dalin nga shtëpit. Përplasja u filmua live nga mediat që ishin në protest. Aroganca dhe dhuna policore u shfaq në këtë mënyrë në ekranin e çdo shqiptari që këto dit jeton mes frikës dhe pasigurisë për të ardhme në shtëpin e ti.
Mesazhi që qeveria u jep qytetarëve të saj është i thjeshtë, si çdo mesazh totalitar. Mos guxoni të protestoni, në të kundër u prek dajaku dhe prangët. Rrini në shtëpi dhe do dilni vetëm kur t'ju jap leje kryeministri. Që pas viteve 90, e drejta për të protestuar ka qenë një nga të paktat liri të demokracisë, që shqiptarët e kanë shfrytëzuar më së shumti. Por sot, qeveria na tregoi se këtë të drejtë kanë humbur, njësoj siç do humbasin punët, të ardhurat financiare, bizneset dhe liritë e tjera në një shoqëri normale. Kushdo sot mund të pyesi se si arritëm këtu? Përgjigja është e thjeshtë. Askush nuk reagoi kur qeveria mbylli vendin vetëm me një mesazh në Facebook-un e Edi Ramës. Askush nuk reagoi kur autoblindat me ushtar zaptuan rrugët e Tiranës. Askush nuk foli për përballjen me pandeminë. Nuk e morën në dorë ekspertët, por çdo gjë ju lanë në dorë Edi Ramës, i cili normalisht futi në karantinë të gjithë të drejtat e njerëzit. Asnjë qytetar dhe faktor politik nuk protestoi kur parlamenti shpalli gjendjen e jashtëzakonshme edhe me disa muaj. Ndaj sot që prangat dhe dhunat po shfaqen në mes të Tiranës, nuk ka vend për çudi, sepse kryeministri e ka ndarë mendjen. Do të mbaj pushtetin me votat e vjedhura dhe me dhunë policore. Një qeveri që volli votat, që ka një parlament të paligjshëm dhe që ka 1000 akuza për bashkëpunim me krimin, e ka të pashmangshme përfundimin tek dhuna ndaj qytetarëve dhe arrestimet. Të gjithë e dim se cilat janë arsyet që arritëm këtu. Ajo që nuk dihet është se si do të dalim nga kjo situatë kur qeveria po rezulton më rrezikshme për qytetarët sesa vetë pandemia. Për Edi Ramën, pandemia ishte e hallë për javët e para, kur nuk dihet se çfarë do të ndodhte dhe ku do të arrinte. Tani që situatën thot e kam nën kontroll, koronavirusi është mundësia për të qeverisur ashtu siç ai ka ndërruar gjithmonë. Për të mbajtur pushtetin me forcë edhe sa më gjatë, ku qytetarët po kërcënohen me krizën ekonomike dhe urin, por sot qeveria u tregoi dhe dajakun si alternativë qeverisëse. Ky është modeli i rilindas dhe në kohë pandemie nuk mund të ofrojë më keq dhe më shumë se kaq. Problemi është se çfarë do të bëjë opozita, deri kur do të vijojë të shohë qetë. Jo thjesht rënjen e shtetit, sepse ai ka kohë që është kërmoqur, por rënjen e vlerave dhe të drejtat e njerëzit. Opozita nuk duhet të heshtë më për hir të reformës zgjedhore, apo ndonjë ndërkombëtar interesat xhi për hallet e veta. Opozita duhet të dalë në skenë për të udhëhequr popullin. Opozita nuk mund të struket buzlanës. Ajo duhet të pushtojë bulevardin me flamurin ku që zi në dorë. Tirani të rëzohen me forcën e popullit. Populli po pret, ndërsa opozita të dalë nga zyrat.